Spari dua të përsëris edhe një herë, për të disatën herë që shkur presidenti kanë gjitur shkallët e kësaj godine, falenderimet dhe shprehjen më të sinqert mirënjohjes për vizitën sot në Tiranë, së bashku me një pjesë të konsiderueshme të ekipit të tij qeveritar. Ejvallah. Jam vërtet shumë I kënaqur që zhvilluam takimin e dytë të këshillit të nivelit lartë të bashkëpunimit, ku jo vetëm konfirmuam vendosmërinë për ta forcuar më tej karakterin strategjik të këtij bashkëpunimi, por edhe mundëm të vlerësojmë zbatimin konkret të marrëveshjeve të bëra, si edhe potencialin e jashtëzakonshëm të kësaj marrëdhënie. Presidenti I Republikës Turqisë e përsërit sa herë takohemi dhe me shumë të drejtë që niveli I shkëmbimeve tregtare mes Turqisë dhe Shqipërisë nuk e pasqyron ashtu siç duhet potencialin mes dy vendeve. Dhe sikundër e dëgjuat dhe nga ai vetë, ambicia jonë është që sa më shpejt ne të arrijmë tavanin e 2 miliard eurove për të çelur pastaj një fazë të dytë me edhe më shumë zhvillim të këtyre shkëmbimeve.